Në prak të qelje sezoni turistik njësi administrative dhe është duke vijuar punën për pastrimin e plajit dhe qëndrës e ti. Punojësit e mirëmbajtjes mbajtjes, ka njësur punën për i disa ditësh në qëndrët e plajit, duke kryur pastrimin nga bimësia dhe duke bërë krasitjen e barit man të makinerive. ndërkohë disa prej subjekteve trektare venda se qëndrojnë të hapura, si në dimër ashtu edhe në verë, dërsa prënaret e njësive trektare nga shkodra, po bëhen gati për të hapur subjekte të tyre në qëndër të plajit të Velipojës. Bashkia Shkoder ka ndërtuar një tregme me afro 20 vende, i cili do të vihet në funksion të shqitësve ambulant, dërsa pushuesit e si par ka njësur që të shfaqe në Velipoj, e skishtë si të ndolë të ndryshe, që të parët që vizitojnë këtë pikë turistike janë Kosovarët. Muhamet Pozhegu është nga Gjakova dhe ka 15 vite që e frekuenton regullisht këtë plajë, A i vlerëson klimën e kësaj zone dhe për të sezonin njës që nga gjysma e majtë e dirë në filimin e korikut. Jemi me arpi gripje gjakollës. Je vi pe viti 2005, tesi ditën e sotit. E më përqen shumë vilepoja se është klima e posër dhe pritja e mirë. Gjithashtu me shoqën e me të në rri 45 ditë. A. A është herë tani që keni ardhur në Velipoj, apo këshu vini për shdo vitë? Vjet, 25, 28, sotit, vjet, vjet për gjdo vjetë, për 2005-et e te ditë nësotet të vi gjdo vjetë, vjetë për vjetë. Në cil muaj e vjenë ti? Vjenë me pasëmajt maj e teme me ne kërrek. Këmë është të të mirë, shumirë, bukurë, uh, mirë, hoja mirë, ambienti mirë, klima më bërë më tepër edhe më bëllqenë në vendin më shtetëm, edhe këmë bësë shërshni me shokë më tepër. Po, që, që është në 2005-in e ka faqellë, Zofina Topoli, në këtë shesë që në shadrëvan, Ndërkohë, a i vënë duke mungesën e ujtë të pishëm dhe mungesën e infrastrukturës. Duhet pak edhe disa rrugë, më ndreqë, ujë më shtinë në përshpia, ujë pishëm s'ka. Kështë posë edhe ma te për turista, përshkuin në vendet qera. Po, po drita ka? Drita ka. Edhe pse kanë mbetur vetëm pak dit nga hapja sezoni turistik në Velipoj pa pas tërtit në këtë njësi administrative, bion të mbeten alarmante. Kësa i pike turistike me të këndshme, ja prishin imajin këto mbetje të përhapura në qëndër të plajit, të cilave i bashkohen edhe kabinat e vjetrat të plajit të cilat janë dërtuar vite me parë, nga shtetja sa i kohe, dërsa ta nisi që mund të shikohet për mes pamjeve, gjëndja tyre është si mos me keqë. Me edhe këtë sezon veror, mbi një qënëmi turistë, mendohet se do të avizitojnë velipojen gjatë gjithë sezonit. Një problematike shfaqër në dërvite në këtë bregdet është munges a hapsirave publike në plajsh, gjë për të cilën është angazhuar bashkia shkoder. Tashmë, bashkia për pundit të shpritë të hapë sezonin turistik, për të cilin ishte përcaktuar gjysma muajt maj, por për arsyet e motit kjo datu shty.